Shikues të nderuar të emisionit Alert, mirëmbroma, përshëndetje nga studia e televizionit News 24. Tema e sotme ka të bëjë me cilësinë e jetës, por si e bëjmë ne atë dhe nga se varet ajo. Padyshim, cilësia e jetës së çdo populli, çdo vendi varet nga ligjet, nga njerëzit që i bëjnë ligjet, por edhe nga ata që i zbatojnë ato. Në rastin konkret bëhet fjalë për inspektoriatet, të cilat në Shqipëri për fatin ton të mirë apo të keq janë në një numër të madh dhe shumica e tyre janë të varur direkt nga politika, nga ministritë, nga institucionet tjera, të cilat mund të bëjnë këto trupa inspektuese jo gjithmonë efektive në nivelin e duhur për zbatimin e ligjit, pra të politikave që ndërmarrin institucionet politik bërëse. Prej më shumë se një viti, ka një farë lufte mes shoqatave të biznesit, Inspektoriatit Biznesit dhe përballë tyre është Këshilli i Ministrave për të ndryshuar ligjin për inspektimin e Republikën e Shqipërisë dhe shkurtimin e këtyre trupave. Ndjekim një material e kthehemi pas pak në studio. Ligji i ri për inspektimin në Republikën e Shqipërisë është i bllokuar dhe ende nuk po merr dritën jeshile nga qeveria. Kjo ka bërë që shoqata e biznesit në Shqipëri të ndjehet të shqetësuar pasi askush nuk po merr në konsiderat kërkesat e tyre dhe të Inspektoriatit Qendror për reduktimin e inspektoriateve dhe bashkimin e atyre që kanë pothuajse fushë të njëjtë pune. Për këtë arsye, shoqatat në fjali kanë kërkuar një takim kryeinspektorit të përgjithshëm Shkëlqim Hajdari për të diskutuar problematikat me të cilën hasen dhe pakënaqësitë e akumuluara nga heshtja. Madje siç argumentojnë ato, edhe VKM të vitit 2019 për krijimin dhe organizimin e Agjencisë Kombëtare të Mjedisit, Agjencisë Kombëtare të Bregdetit, Agjencisë Kombëtare të Pyjeve, të cilat, siç u tha në takimin me kryeinspektorin, janë të paligjshme. Kryeinspektori Hajdari tha se Inspektorati Qendror ndan të njëjtin mendim me filozofinë dhe artikulimin politik të kryeministrit Rama, i cili ka deklaruar me të drejtë se 15 inspektorate shtetërore janë kthyer në trupa klienteliste, jo profesionale, barë mbi biznesin, duke u kthyer në histori korrupsioni, dhe se Shqipëria nuk ka nevojë për më tepër se 6 apo 7 trupa inspektuese, të cilët bashkohen me njëri tjetrin rreth objektit të përbashkët të inspektimit. Dy kolonat e tjera që kanë të bëjnë me sistemin e rekrutimit dhe të karrierës për të kthyer trupat e inspektimit totalisht trupa profesionale, jashtë ndikimit politik, për të riorganizuar në më pak trupa inspektimi duke u ndërthurur tek njëri tjetri inspektoratet aktuale rreth objektit përbashkët që kanë dhe jo në mënyrë tjetër organizimi, e konsiderojnë një shqetësim të drejtë, kërkonim disa ndryshime dhe kërkojmë disa ndryshime që i kemi diskutuar së bashku, të cilat ristrukturimin e inspektorateve si strukturë dhe si emrim t'i bëjmë akoma më pavarur nga ndikimi politik. Inspektorati Qendror dhe organizatat e biznesit kanë kërkuar që me reformen e propozuar prej tyre, të gjitha trupat të bashkohen në 6 inspektorate, nga 15 që ka aktualisht. Jemi kthyer pas këtij materialit përgatitur dhe siç e kuptuat, ka një luftë mes institucionesh, mes Inspektoratit Qendror në bashkëpunim ose me kërkesë të biznesit drejtuar Inspektoratit Qendror dhe Këshillit të Ministrave. Për të diskutuar për këto probleme, unë kam të ftuar në studio zotin Edvin Bica, është përgjegjës i sektorit juridik në Inspektoratin Qendror. Mirë se erdhët zotin Bica. Faleminderit për ftesën. Dhe zotin Agim Rapaj, kryetar i Këshillit të Agrobiznesit. Mirë se erdhët, ju falenderoj. Zoti Rapaj, dua ta nis me ju bisedën. Me 4 nëntor, pra ditën e hënë, shoqatat e biznesit, përfshirë dhe ju, pra Këshilli i Agrobiznesit, i kërkuat Inspektoratit Qendror një takim për të diskutuar, dhe kryeinspektorit në këtë rast, zoti Shkëlqim Hajdari, i kërkuat një takim për diskutuar. Pra për ecurinë e këtij procesi nisur prej, në mos gaboj, afro 2 vitesh. Çfarë kërkoni realisht? Dhe çfarë problematika ka sot? Kemi kërkuar takim për arsye të një projekt vendimi i cili ka kohë që është dorëzuar, projekt ligji i cili ka kohë që është dorëzuar në zyrat e qeverisë për të vazhduar procesi i miratimit të tij në legislativ, por ka 2 vjet që ky proces ka mbetur në vend. Unë dua të përmend fillimisht një punë shumë të mirë që është bërë për hartimin e kësaj reforme dhe për bashkëpunimin që ne kemi pasur me Inspektoriatin Qendror. Kemi pasur një bashkëpunim shumë të mirë dhe kemi arritur një produkt jashtëzakonisht mirë. Por kjo nuk erdhi vetëm shoqatat e biznesit, dhomat e tregtisë,
por erdhi si rezultat ky produkt, erdhi si rezultat edhe i ndihmës që dhanë donatorët ndryshëm, sidomos nga Franca dhe Britania e Madhe, Bashkimi Evropian gjithashtu, por erdhi edhe si rezultat i kërkesës dhe i presionit që kryeministri bëri lidhur me veprimtarinë e inspektoriateve. Shpeshherë i ka quajtur këta edhe grabitqar. Shkurt i ka quajtur shumë herë hajdut. Shumë herë hajdut, thoni ju, por unë mbaj mend këtë grabitqar. Dhe realisht, ne na erdhi për marr kjo iniciativë dhe ky qëndrim i kryeministit dhe u angazhuam totalisht për të realizuar një produkt shumë të mirë. Dhe për këtë arsye u bë një punë e kënaqshme, u arritën rezultate të konsensuale që rrallë arrihen për në një projekt ligj midis shoqatave të biznesit dhe Inspektoriatit Qendror dhe donatorëve, natyrisht, por erdhi një moment që gjithë kjo punë që u bë pati vetëm një komponent të realizuar, komponentin e inspektimeve online. Pati informatizimin e këtij procesi dhe nuk vazhdoi me komponentet e tjerë që janë mjaft të rëndësishëm, siç është sistemi i karrierës dhe ristrukturimi i institucioneve të inspektoriateve. Kjo na shqetësoi. Kjo na shqetësoi sepse në proces filluan të ndërmerren disa arnime, po i quaj arnime, duke nxjerrë disa akte nënligjore, të cilat kërkojnë të rregullojnë sistemin. Por këto arnime të cilat dolën me disa VKM nga ministrit të ndryshme, mjedisi... Do flasim për VKM-t në por këto për mendimin ton si biznes nuk zgjidhin problemin, kundrazi. Këto e galvanizojnë problemin në një farë mënyre, sikur duket sikur realizohet, por faktikisht nuk realizohet absolutisht asnjë nga objektivat që ka kjo reformë. Dhe pikërisht për këtë shqetësim ne i kërkojmë Inspektoriatit Qendror që të ballafaqoheshim lidhur me ecurinë e procesit. Dhe ajo që dëgjuam nuk është se na bëri entuziast. Për arsye sepse askush për 2 vjet nuk po kujtohet për këtë proces. Do ndalim pak tek zoti Bica. Projekt ligji, pra i riu, është hartuar nga Inspektorati Qendror. Projekt ligji, amendimi për ligjin për inspektimin nuk është hartuar vetëm nga Inspektorati Qendror, nga specialistët. Neve kemi bërë një studim shumë të thellë. Të gjithë organizmat ndërkombëtar kanë bashkëpunuar dhe kanë dhënë komente dhe sugjerimet e tyre për ta përmirësuar ligjin për inspektimin e Republikës së Shqipërisë. Ligji për inspektimin e Republikës së Shqipërisë u finalizuar në vitin 2011. U amenduan 77 ligje me ardhin në detyrë të inspektorit përgjithshëm zoti Shkëqim Hajdari, u hartuan dokumenta standarde për gjithë inspektoratet shtetërore të Republikës së Shqipërisë. U hartuan checklistat për gjithë kërkesat ligjore të cilat subjekti duhet përmbushin dhe trupa inspektuese duhet t'ia kërkojë subjektit. Ishte inspektimi më përpara bëheshe me tableta, bëheshe me laptop dhe me printer portable, tashmë bëhet me tableta. Pra është një risi. Po ku qëndron problemi, si duhet të ndërpres pak, sepse edhe në Inspektoratin Qendror kishit një sallë, po i them unë, sallë operative ku monitoronit inspektimet online të gjitha inspektoriateve. Pra për ta kuptuar ata që na ndjekin, çfarë problematika ka sot? Problematika e konstatuara nga studimi që është bërë janë dhe duke marrë shkas dhe nga publikimet e kryeministit Rama në fund të gushtit 2017, të cilët inspektoratet janë të shumta në numër. Inspektoratet janë bërë barë mbi biznesin për të luftuar korrupsionin, deklarimet e kryeministit Rama. Duke nisur nga këto deklarime, ne u vëmë në dispozicion dhe u mblodhëm dhe menduam që dhe mbikëqyrëm se janë shumë duplikime nga inspektoratet shtetërore. Pra, bëhet një të trup inspektuese, siç e kryen një inspektorat e kryen dhe një inspektorat tjetër. Për të eliminuar këto barriera, neve vendosëm që të propozojmë amendimin e ligjit për inspektimin me ndryshimet për disa shtesat e ndryshime. U ngrit një komision teknik në vitin 2017 si pjesë në zbatim të vendimit nr. 1 të zëvendës kryeministres, zonjës Mesi asaj kohe, i cili u ngrit komiteti për drejtimin dhe ristrukturimin e institucioneve të varësisë. Ky komitet dhe ky grup pune përcaktoi dhe të gjithë parimet dhe anët pozitive dhe pse duhet bërë kjo reformë, pra të mira dhe këqijat. Në samitin e Londrës të vitit 2018 korrik, liderat e vendet e Ballkanit Perëndimor nënshkruan angazhimet për qeveritë e tyre
Dhe pjesë e angazhimit për qeverinë shqiptare ishte dhe 4 pike që kanë bënë me reformën e inspektorateve shtetërore. Pra, digitalizimi i procesit inspektues, kur themi digitalizim, themi dokumenta standarde, checklista, tableta me nënshkrim elektronik, me sistem GPS-i, me sistem video recorder, pra për ta bërë inspektimin më transparent dhe për të luftuar korrupsionin. Dhe kjo tashmë është implementuar në Shqipëri. Të gjitha inspektimet kryen online siç e edhe ti në sallën e monitorimit pranë Inspektoriatit Qendror, të cilët kryeinspektorët, inspektori i përgjithshëm dhe kryeinspektorët arenal shikojnë në kohë reale vendodhen e trupeve të tyre se ku i kanë, bazuar në autorizimin që kanë lëshuar. Jo vetëm kaq. Pjesë e Komisionit të Shkatërrimit të Institucioneve Vërtetësisë ishte ish-këshilltari i kryeministit zoti Sandër Leshaj, sot ministër i punëve të brendshme. Dhe zoti Sandër Leshaj, si pjesë e grupit punës, ndante të njëjtat mendime dhe filozofi të cilët inspektoratet ishin të shumta në numër. Ku ka mbet atëherë ky? Ku është ky? Me lehtë të lutem. Të eliminoshim duplikimet, kishim evidentuar të gjithë trupat inspektuese, drejtoria, agjenci që kryeshin funksionet të mirëfillta inspektuese dhe mendimi dhe zot Lesha ishte që ti mirë organizoheshin, ti rikonstruktoheshin këto trupa në bazë objekte të tyre të inspektimit. Të gjithë dhomat e biznesit vendase dhe të huaj, me sugjerimet e tyre përmirësuan akoma më shumë draftin e projektligjit për inspektimin në Republikën e Shqipërisë. Dhe jo vetëm kaq. Me një shkurt të vitit 2018, inspektori i përgjithshëm zoti Shkëlqim Hajdari nënshkroi një marrëveshje bashkëpunimi me inspektorin e përgjithshëm të administratës publike franceze, zotin Michel Urzu, ku cilën u mor asistenca e tyre në hartimin e dokumentave dhe në ndryshimet që kemi bërë ne prapë, të ngrem sistemin e karrierës dhe rekrutimit për trupat inspektuese, gjë që është problem sot. Duke qenë se janë pjesë varësia e ministrive, sigurisht është jashtë kompetencës tuaj. Ka dhe probleme, mund të ndërhyjë edhe zoti Rapaj, ka dhe probleme në emërime të këtyre inspektorëve, qoftë nepotike, qoftë klienteliste, qoftë me njerëz të paaft. Po fakti që kanë ndodhur gjitha ato probleme me këtë praktikë që kemi pasur deri më sot, një nga arsyet është pikërisht edhe çështja e rekrutimit. Nëse dikush që punon në inspektoriat që ka një përgjegjësi të caktuar, nuk është i mbrojtur, nuk është i profesionalizuar, nuk merr asistencën e nevojshme, pra nuk ka garanci për vendin e punës, sa herë që ndryshojnë ministritë, sa herë që ristrukturojnë ministritë, sa herë që bashkohen apo ndahen institucionet, gjithmonë inspektorët mbeten vegël në duar të këtyre mekanizmave. Pikërisht për këtë arsye u kërkua që të ndryshohej ligji, për këtë arsye për t'ju dhënë zgjidhje gjithë këtyre problematikave. Dhe në një njëjtën kohë, për të goditur, po të fusim dhe sistemin e karrierës i cili parashikohet në projekt ligjin dhe në reformën që bëhet, atëre shumë nga problemet që janë sot, që janë vërejtur në të kaluarën, do të zgjidhen. Por këto nuk u zgjidhen dhe ka rezistencë për këtë punë, dhe kësaj rezistence ne nuk po e shohim nga po na vjen. Pse po rezistohet në një proces ku ka një konsensus të gjerë të shoqatave të biznesit, edhe të dërguarit të qeverisë, që realisht është Inspektoriati Qendror, se qeveria në rastin konkret me këtë përfaqësohet, me këtë institucion përfaqësohet, por pati edhe konsensusin e zëvendës kryeministres, që ishte në atë kohë, e cila na mblodhi disa herë për këtë çështje, për të na marrë mendimin, për të debatuar. Natyrisht nuk ka qenë një proces i lehtë, ka qenë një proces i vështirë. Dhe përfundimisht ne mbetëm të kënaqur me këtë reformë dhe me rezultatet e saj. Dhe pam edhe konkluzionet apo sugjerimet që dhanë ndërkombëtarët për ta përmirësuar akoma më shumë këtë proces. Fakti që këtij procesi për t'i dhënë zgjidhje përfundimtare ju gjet një ilaç, tani po arnohet për ta coptuar. Në takimin e ditës sonë, do kthejmë të ju, në takimin e ditës sonë, disa përfaqësues të bizneseve, të organizatave të biznesit, ishte edhe Nikolaj Njakaj, zoti Nikolaj Njakaj, kryetar i dhomës së tregtisë dhe industrisë në Tiranë. E ndjekim për një moment se çfarë ka thënë dhe kthehemi në studio. Nuk rrim dot pa nxjerrë në pa edhe skepticizmin apo dhe mosbesimin tashmë të një pune 2 vjeçare të bërë në bashkëpunim. Lehtësisht lindin edhe disa pyetje të cilat zoti Hajdari ju do t'i jepni përgjigjen, a mos një implementim i suksesshëm ligjor dhe në kushte maksimale të transparencës, por edhe i bashkërënduar me sipërmarrjen private, nuk është në sinkron me
politikat që ndjekin shumica e ministrive në hartimin dhe implementimin e inspektorateve që ata kanë në dispozicion, dhe a ka një vullnet qeveria shqiptare për të reformuar sistemin e inspektorateve. Nuk më ngele gjë tjetër vetë se të them që dhoma e tregtisë dhe sipërmarrja në tërësi e kanë mbështetur gjithë nismat dhe propozimet që ju keni bërë, jo sepse i keni bërë ju, por sepse kanë qenë të bashkërenduara dhe të dialoguara në një debat tryez të hapur permanente deri në momentin që ne ju drejtuam edhe kryeministrit të Shqipërisë me një kërkesë specifike për të mbështetur reformën në inspektim dhe ligjin në të cilit ne mendonim që do kalonte, por që me sa shoh ka ngecur diku sepse shumicës së ministrave nuk ju vjen mirë që inspektimi dali i pavarur. Shumicës së ministrave nuk ju vjen mirë që inspektimi dali i pavarur. Nëse del i pavarur, çfarë ndryshon për mua si biznes dhe si konsumator? Po, zoti Bici, po me qenë se janë edhe iniciatorë dhe pa diskutim ju, zoti Rafaj. Neve të gjithë sugjerimet e gjithë aktorëve dhe faktorëve kombëtar dhe ndërkombëtar, ekspertëve britanik si Florentin Blanc, Christopher Hodge, inspektoratit e përgjithshëm të administratës angleze, ne kemi reflektuar dhe kemi vënë re këto problematike që janë për dy kolonat. Ka një relacion të juajnë, ne kemi... Ajo është më mbrapa, relacioni është më mbrapa, për neve rëndësi ka. Në janar të vitit 2019, pranë Inspektoratit Qendror erdhi në adresën elektronike erdhi një mail kur ligji për inspektimin për disa shtesa dhe ndryshime ishte prioritet i 4 mujorit parë. Përfaqësuesit e Inspektoratit Qendror bashkë me një Nga kush erdhi ky email, më fal? Nga Kryeministria, Detyria Rregullatore e Kryeministrisë, Detyria Juridike. Unë, kryesuesi i grupit dhe 3-4 specialistë të Inspektoratit Qendror vajtëm pranë kësaj detyrie të cilët quhet RIA. Dhe RIA është një detyri të cilët po suportohet fort dhe nga Bashkimi Evropian, të cilët çdo nisëm ligjore duhet kalojë nëpërmjet RIA-s. Neve patëm një bashkëpunim shumë mirë me RIA-n. Bëm vlerësime ndikimit të projektligjit, respektuam ligjin numër 146/2014 për njoftimet dhe konsultimin publik, respektuam dhe fatet e tij e publikuam në faqen zyrtare të konsultimeve publike, dhe këtu ka ngjesur çdo gjë. Ka pasur shumë komente si nga biznesi, si nga qytetarë, si nga konsumatori, për të lutem kaloni projektligjin. Jo, ideja është çfarë ndryshon për ne si qytetarë nëse realizohet kjo dëshirë e juaja dhe e biznesit. Nuk është dëshirë, por është detyrim. Ose detyrim. Është detyrim që qeveria shqiptare ka marrë në samitin e Londrës. Neve kemi plotësuar këtë detyrim tashmë. Por duke pasur që në trupat inspektuese të inspektorateve shtetërore, disa inspektorate shtetërore kemi me status nëmputësi civil, disa i kemi me kod pune. Neve në propozimin tonë themi që gjithë inspektorët të bëhen nëpërmjet shërbimit civil, të bëhen me sistem karriere, sistemi rekrutimit përmirësohet, inspektorët fillojnë nga inspektori thjesht, periudhë provet, ka inspektori parë, inspektori hierarkia në karrierë. Dhe jo të kemi interferime politike e gjëra tjera. Inspektimet e planifikuara, inspektimet me dokumenta standard të checklista tashmë kanë ulur korrupsionin dhe janë bërë më transparente. Kanë ulur dhe barën administrative ndaj biznesit, por duhet rregullojmë patjetër këto dy kolonat e tjera që mos bëhen barë për biznesin, dhe të bëhen trupa më profesionale, sepse aktualisht nuk e kemi shumicën e trupave me arsimin përkatës, profilin përkatës në vendin e punës që ata punojnë. Zoti Rapaj, kaq e bezdisshme është bërë kjo mori inspektimesh për biznesin dhe kaq shqetësuese? Po fakti që kemi një konflikt interesi në praktikën ekzistuese, që e njëjti institucion që jep licencën, që jep lejen e ushtrimit profesionit, po ta quajmë të tillë, i njëjti institucion bën dhe kontrollin, i njëjti institucion vën dhe kushtet, i njëjti institucion e mbyll ciklin brenda vetes vet. Por jo vetëm kaq, por me bashkimin e disa agjensive, me krijimin e disa agjensive, tashmë roli i inspektorit, pavarësia e inspektorit është ulur akoma më shumë, në mënyrë të tillë që ai duhet raportojë tek një drejtor, drejtori tek një drejtor i përgjithshëm, dhe kur vjen puna që ky të jetë sa më i pavarur dhe duke ndjekur dhe linjin që inspektori i përgjithshëm është në varësi të kryeministrit,
dhe gjithë inspektoriatet në vendet e Bashkimit Evropian kanë pavarësi dhe status, atëre në këto kushte, nëse ne duam megjithmonë që këtë proces ta stabilizojmë, duhet të dy këto shtylla ti formalizojmë dhe ti fusim në ullin e ligjit. Jo ti lëmë në dëshirën e spontane të ndryshimeve që sjell koha, ose të arnojmë pjesë të caktuara në interes të një institucioni apo të një tjetri. Kështu që, duke qenë kaq shumë inspektoriate, duke qenë kaq shumë inspektor që bëjnë të njëjtin gjë, ato mbi vendosen dhe rëndojnë mbi biznesin. Kjo ka qenë dhe problematika mbi të cilën është konstatuar, është verifikuar dhe është vërtetuar. Kështu siç propozohet në projekt ligjin e ri, këto marrin fund. Por a kanë interes ta bëjnë këtë dikasteret? Nuk kanë interes ta bëjnë. Sepse po të kishin interes për ta bërë, nuk do të rezistonin siç kanë rezistuar deri më sot, me arnime të ndryshme pa logjikën e perspektivës. Zoti Bici, kohët e fundit janë miratuar disa vendime të Këshillit të Ministrave për agjenci të ndryshme. Shkurtimisht në këtë pjesë të parë, sa e ligjshme është kjo dhe për ta diskutuar më gjatë në pjesë të dytë? Ligji për inspektimin shprehqartë çdo nisëm ligjore ose akte nën ligjore për fushat e inspektimit duhet vi për mendim këshillimor pranë Inspektoratit Qendror. Inspektorati Qendror jep mendim në lidhje me parimet që duhet ketë kjo akt nën ligjor, të cilët kjo drejtori e re tashmë e krijuar duhet të kryejë inspektimet pa cënuar asnjë nga nenet e ligjit për inspektimin. VKM-t Do ndalemi këtu për ta vazhduar në pjesë të dytë. Ndjekim një moment vetëm se çfarë ka thënë zoti Rapa në takimin e ditës hënë pranë Inspektoratit Qendror, një shkputje publicitare, kthehemi pas pak në studio. Megjithëse ne kemi dërguar një letër në Këshillin e Ministrave prej rreth një viti, po shohim që ato kërkesat tona, të cilat u bën publike, u mbështetën nga qeveria, u bë dhe një punë e mirë në përgjithësi, në bashkëpunim edhe me shumë donator, me disa bile prej donatorëve, tani vrejmë që nuk po zbatohen ato që ne kërkuam, po zbatohet një tjetër formulë dhe një tjetër formë, e cila nuk i bën më të pavarur inspektoriatet, nuk i bën më eficient përsa e përket metodologjisë, nuk zbaton ato kritere për cilat ne ram dakord përgjithsisht, por po shohim që janë edhe në kundërshtim me ligjet në fuqi, po edhe me atë projekt ligjin që ne kemi propozuar dhe kemi kaluar. Të dyja vendimet e Këshillit të Ministrave bien ndesh edhe me ligjin aktual, edhe projekt ligjin për cilin ne kemi biseduar dhe atje ku do të shkojmë. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të emisionit Alert dhe në vim të bisedës pra pjesës parë, zoti Bica, jurist i Inspektoratit Qendror dhe kryetari i grupit punës për hartimin e gjithë kësaj, Inspektoratit Qendror, falni, po fliste për VKM-t e fundit të miratuara që kanë lidhje me Agjencinë Kombëtare të Mjedisit e disa të tjera. Çfarë problematika sjellin vërtet apo edhe në kundërshtim me ligjin? Zoti Granit, në draft ndryshimet e propozuara nga Inspektorati Qendror, neve jemi konsultuar dhe me OECD-n. Që është? Organizata më e madhe për zhvillim ekonomik që ka anëtarë 36 vende më zhvilluara. Dhe më datë 5-6 vjetor erdhi përfaqësuesi i lartë në fushën rregullatore inspektuese zoti Daniel Terka, vizitoi pranë Inspektoratit Qendror dhe u njoft me draftet dhe propozimet e Inspektoratit Qendror. Praktika e inspektimit tashmë që po zhvillohet në Shqipëri me dokumenta standarde, checklista, tashmë me tableta, me nënshkrim elektronik, me sistem GPS-i, me sistem video recorder, është modeli numër 1 në botë, Granit. Keni bërë një punë të mrekullueshme. Si Inspektorati Qendror. Nuk e themi neve, por certifikuar nga gjithë organizmat ndërkombëtar. Nuk po e kundërshtoj. Do ndalemi te problemi. Në draftet e propozuara u futën dhe sugjerimet e zotit Terka. Si të nëse është gjëra kaq mirë, pse duhet të ndryshojmë atëherë? Pra ka disa gjëra që Organizata më e madhe për zhvillim ekonomik ka 12 parime të cilët duhet të respektojë çdo qeveri e botës. Një nga ato 12 parimet është profesionalizmi, sistemi i rekrutimit, karrierës së trupave inspektuese. VKM-ja që ka dalë për Agjencinë Kombëtare të Mjedisit ka dyshimet e veta, nuk është përputhje me... Janë disa, mund t'i përmendni ju? Unë po marr Agjencinë Kombëtare të Mjedisit. Ribashkimi, shkrirja e Inspektoratit të Arsimit, duke shkelur ligjin për inspektimin, duke shkelur parimet e inspektuese, duke shkelur parimin e inspektorit.
dhe bashkimin me agjensi të cilat kryen funksione licencuese, pranojnë raportet vetë monitorimi, miratojnë kriteret për leje mjedisore A, B dhe C, japin raportet e vlerësimit ndikimit mjedis dhe shumë të tjera. Ky ribashkim nuk ka si model ngjashëm në botë. Zoti Rapa, në qoftë se unë inspektoj një biznes, pavarësisht se jam online, po të dua e bëj një korrupsion në kushtet e sotme? Po, duke pasur sistemin në favorin tënd, ti mund ta bësh atë sepse ti e ndërton në korrupsionin nga fillimi deri në fund. Pra ti po inspektoj online. Pavarësisht se inspekton online, kur ti ndërton sistemin sipas interesit për të pasur një përfitim, dhe gjithmonë aty ka konflikt interesi, ka përfitim, nuk mundet dhe nuk gjejmë dot aq të profitizuar dhe aq të ndërgjegjshëm sa ai që bën që jep lejen, që bën kriteret e lejes, ai që i kontrollon ato dhe ai që i ndëshkon ato të jetë i njëjti person, i njëjti individ dhe të marrë lejen tek i njëjti drejtues, domethënë të marrë aprovimin. Kështu që nga kjo pikpamje, konflikti interesit është gjithmonë i dënueshëm, gjithmonë i pazbatueshëm dhe nuk është eficient. Po në mënyrën e re, anashkalohet korrupsioni? Kjo anashkalohet sepse mënyra strukturën. Granit, procedurat tashmë që po implementohen në Shqipëri për vitin 2018 janë bërë 78.000 inspektime online. Granit. 78.000 inspektime, janë eliminuar bloqet, ka një transparencë. Ka mund mira këtu nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit për 17-18 dhe deri në fund të tetorit 2019. Kjo çfarë ndryshon me reformën e re? Pra, me reformën e re, sistemi inspektimi online ka ulur bindshëm korrupsionin. Po kjo s'do të thotë që ne kemi arritur majat, pa rregulluar dhe riorganizimin e inspektoriateve mbas të organizojmë inspektoratet shtetërore mbas objektit punës inspektimi që ata kanë. Siç ta thashë që parë, nuk duhet një inspektorat shtetëror të bëjë punë inspektoratit se është kosto mbi biznesin, është kohë mbi biznesin. Një trup inspektuese, për të marrë një shembull, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, së bashku me Drejtorinë e Peshqimit dhe Akvakulturës, së bashku me Drejtorinë e Veterinarisë, e marrë si shembull, pa u fokusuar më gjatë. Komplet është marrë nëpërmjet sistemit anglez. Sistemi numër 1 për riorganizimin e trupeve inspektuese. Propozimi juaj. Propozimi. Jo siç është sot. Propozimi gjithmonë. E shikon si zinxhir ushqimor Autoriteti Kombëtar të Ushqimit. Që nga momenti se si kapet peshku, që nga momenti se si therret kafsha, deri në momenti që serviret në tavolinë te konsumatori. Pra, të treja këto e kryen më së miri punën e tyre. Pra, një trup inspektuese përfaqësues specialist nga veterinaria, nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, nga Drejtoria e Peshqimit, e mbledhin dhe e kompsisin komplet procedurën inspektuese. Këtë problematik ne kemi diskutuar gjatë për 2 vjet. Pikërisht këto konflikte që kanë qenë, si mund të zgjidhen më mirë, dhe kemi arritur në një konkluzion përfundimtar, në një konsensus përfundimtar, që kjo është zgjidhja më e mirë. Që ne kemi propozuar, pra draft ligji i cili qëndron sot mbi tavolinat e zyrtarëve, është zgjidhja që jep problemeve që kanë lindur në të kaluarën. Është zgjidhja ligjore që mbyll përfundimisht shtigjet. Ne nuk pretendojmë që një projekt ligji apo një ligj që do të miratojë do zgjidh të gjitha problemet që mund të lindin. Mund të lindin plot probleme, prandaj bëhen dhe amendimet e ligjeve që menjëherë sapo lind problemi i dilet përpara. Prandaj dhe janë ndërmarrë disa hapa në këtë drejtim, por çështja është që shumë nga ata që po rezistojnë për t'i bërë këto ndryshime, si çdo reformë ka rezistencët e veta, ka kundërshtarët e vet, por në fund fare kur konkludohet, duhet zbatohet. Gjatë takimit të hënës, po i referohem atit, pjesëmarrës ishin edhe zoti Filip Gjoka, që është kryetari i Unionit apo Shoqatës i Industrisë së Bimëve dhe Erëzave, AMAP, dhe zonja Ines Muçostepa është kryetare e dhomës e Unionit të Dhomave të Tregtisë së Shqipërisë. Ndjekim se çfarë kanë thonë dhe kthehemi pas pak. Neve na ka ardhur ndihem kë projekt ligj apo kjo reformë që ka nis, pasi akoma vazhdojnë inspektorët të cilët në për disa zona të vendit janë rekrutuar me bindje politike dhe as pak profesionale aty ku veprojnë dhe ushtrojnë.
Siç e di, mënyra se si kanë funksionuar deri tashmë inspektorët dhe inspektoratet e ndryshme kanë sjell patjetër problematika shumë të mëdha, të cilat kanë qenë ato që kanë shqetësuar dhe të bërin biznes në Shqipëri. Dhe doja të theksoja që mbështetja nga Bashkimi i Dhomave të Tregtisë, Business Albania dhe Kash kanë qenë goxha të forta që në fillimet e procesit që ju keni filluar. Madje do doja të rikujtoja dhe faktin që është dërguar dhe një komunikim në drejtuar kryeministrit në nëntor të vitit 2018, pikërisht në mbështetje të iniciativës tuaj për të çuar përpara këtë reformë dhe për ta përshpejtuar atë. Pse jo nga kjo tryezë sot të dalim përsëri me një iniciativë të përbashkët, kur ne të gjithë së bashku të kërkojmë vazhdimin e kësaj reforme me standarde europiane. Jemi sërish në studio dhe në fakt doja t'ju pyesja për diçka që unë lexova ato ndryshimet e propozuara nga ju në projekt ligj. Sigurisht kjo nuk lidhet direkt, por jemi në një vend ku inspektori është tek pjesa e njerëzve të varfër të këtij vendi dhe disniveli është shumë i madh handikapi me të pasurin. Zakonisht inspektori është i varfër, kontrollon të pasurin. Por është menduar ndonjëherë për rritjen e rrogave të këtyre njerëzve, sepse si do të më rekrutoj mua Inspektorati Qendror. Nëse jam i varfër dhe i shkoj për kontroll një të pasur, jam lehtësisht i korruptueshëm. Ka një disnivel shumë të madh. Kjo është e vërtet. Nuk është se kemi inspektorë që marrin 2.000 euro pagë mujore. Kjo është e vërtet. Pagat e inspektorëve jam goxha të ulta. Neve pa dalë që do më falenderojnë e gjithë inspektorët, po që pa dalë të pagat e inspektorëve, reforma është një zinxhir, pra është një rrugë. Janë pastaj plotësuar me akte. Kalimi i amendimit të ligjit për inspektimin e Republikës së Shqipërisë është çelësi granit, do t'i japi zgjidhje të gjitha. Përveç pagave, unë do ndalesha edhe te kushtet e punës së trupave inspektuese. Nuk ka nga ambient të punë. Një inspektorati mbikëqyrës Nuk mendoj që e rregullon kushtet e punës. Do dalë detajt të lutem. Inspektoratet nuk kanë makina, kur kanë makina nuk kanë karburant, gjithmonë ju del diçka. Inspektoratet kanë probleme dhe kanë pak kushtet e punës nuk i kanë granit. Makina po e po. Kjo reforma është e gjatë, siç ta thash. Neve kemi menduar që t'i sigurojmë të kushtet e punës të trupave inspektuese. Për të shpjeguar me fjalë ndoshta më të përmbledhura dhe më të thjeshta, ndjekim një insert se çfarë është kjo situatë në lidhje me inspektoriatet, me reformimin, e kthehemi pastaj. Inspektorati Qendror ka hartuar draftin për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 10.433, datë 16/6/2011 për inspektimin në Republikën e Shqipërisë, me objektiv riorganizimin e trupave inspektuese shtetërore sipas fushave të inspektimit me funksione të ngjashme inspektuese, si dhe për një menaxhim dhe koordinim më të mirë të gjithë inspektoriateve shtetërore. Por ky inspektoriat ka qenë dhe pjesë përbërëse e grupit teknik për ngritjen e komitetit drejtues për ndjekjen e procesit të ristrukturimit të institucioneve të varësisë, duke përfshirë edhe inspektoratet shtetërore. Gjatë periudhës kohore tetor 2017 deri në dhjetor të 2017-s, grupi teknik ka kryer mbikëqyrjen e veprimtarisë inspektuese në 15 inspektoriate shtetërore, duke analizuar problematikat. Grupi teknik I ka shërbyer edhe studimi I gjendjes aktuale të inspektorateve shtetërore dhe mënyrës së ristrukturimit të tyre ligjor dhe një material I përgatitur dhe I dorëzuar tek ne nga zoti Sander Leshi, ish këshilltari I kryeministrit dhe njëkohësisht antari I këtij komiteti drejtues. Bazuar në studimin e objektit të punës së inspektoriateve shtetërore, strukturës, numrit të punonjësve, numrit të subjekteve të inspektuara, nivelit profesional, akteve administrative të marra, konstatohen këto problematika. Duplikimi I përgjegjësive dhe kompetencave të inspektimit të kryera nga një zër institucionesh publike, si inspektorate, agjenci, drejtori, autoritete e të tjerë. Bivendosje të objektit të inspektimit nga më shumë se një inspektorat shtetëror. Marrëdhënie e punësimit të inspektorëve me 2 standarde, me kod pune dhe statusi në punësit civil. Mbi 50% të vendimeve administrative janë shfuqizuar nga trupat kolegjale pranë inspektorateve shtetërore dhe 75% e vendimeve administrative të lëna në fuqi janë shfuqizuar nga gjykata. Asnjë masë disiplinore e marrë ndaj inspektorëve me vendime administrative të shfuqizuara.
Veprimtaria inspektuese e inspektorateve shtetërore kryhet jo konform kërkesave ligjore. Dokumentet standarde dhe metodologjia e inspektimit të hartuara nga Inspektorati Qendror nuk përdoreshin nga inspektoratet shtetërore. Inspektor, megjithëse të trajnuar nga Inspektorati Qendror për përdorimin e sistemit online të inspektimit, i kryen inspektimet me bloqe, në shkelje të ligjit dhe hapur në konflikt interesi, klientelizmi dhe korrupsioni ndaj biznesit. Reforma në inspektorate ka për qëllim funksionimin e një institucioni të ri që ka vullnetin për t'i zbatuar më me efektivitet procedurat e inspektimit, duke evituar kështuanshmërinë, duplikimet dhe mbivendosjet, duke siguruar një përdorim më të mirë të burimeve publike dhe maksimizuar efektivitetin. Një nga qëllimet e reformave në inspektorate është edhe krijimi premisave për vendime të rëndësishme lidhur me cilësinë e jetës së qytetarëve, për mbrojtjen e shëndetit, ambientit, sigurinë e përgjithshme teknike, mbrojtjen e interesave ekonomike të konsumatorit dhe të sektorit privat në lidhje me cilësinë e inspektimeve në Shqipëri. Jemi sërish në studio dhe zotë Rapaj, dua ta nis me ju sepse gjithë historia bëhet edhe shumë inspektorë, shumë inspektorate, shumë kontrole. Cilat janë problematikat më të shpeshta që has biznesi nga ky numër i madh kontrollesh, inspektimesh, qoftë nga cilësia e inspektimit, si nga numri i shpesht, ashtu edhe nga përbërja e trupave, dhe a keni dërguar ndonjëherë shqetësime në Inspektoriat Qendror për këtë situatë? Inserti që ju sapo dhat ishte një pasqyrë e qartë e asaj çka duhet dhe asaj çka është në fakt. Por nga ana e biznesit, shqetësimi i ngritur për të ndryshuar gjithë sistemin bëri analizën e faktit ku ne ishim. Ju thoni ngritja rrogash, po si mund të ngrihen rrogash me kaq shumë inspektor? Si mund të ngrihen rrogat kur ti përdor dhe kodin e punës edhe statusin në punësit civil? Prandaj propozohet statusin në punësit civil, sepse kalimi nga kontrata tek statusin në punësit civil kuptohet që ka ngritje rroge. Nuk paguan një lloj në punësit civil me ata të tjerët. Kjo është një arsye. Flasim edhe për këta që janë me status. Po, edhe këta që janë me status. Edhe këta që janë me status, me këtë pak që kanë. Se madje janë disa inspektoriate, siç është dhe Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, të cilin duan ta nxjerrin nga status, nga shërbimi civil. Po, kjo është e gabuar. Kjo është e gabuar dhe nuk e di për çfarë arsye. Kjo është e gabuar dhe pikërisht për arsye sepse nuk i bën ballë dot reformës, nuk i bën ballë dot asaj çka kryeministri po kërkon, realisht për të realizuar një ndryshim cilësor, nuk i bën ballë dot sfidave që ka, atëherë gjejnë rrugën më të lehta. Dhe kjo është rruga më e lehtë. Shtoj inspektorët, sepse duke nxjerrë jashtë në pozitë civil, mund të shtosh inspektor me kontratë pune, mund t'i heqësh ata kur të duash, mund t'i përdorësh ata si të duash, në një kërcënim, pa një status, dhe kjo është arsyeja që ne po këngulim fort, që ky fenomen të marrë fund njëherë për gjithmonë. Dhe si merr ky fenomen, qoftë ndodh që shkrihen pra inspektoratet që janë dhe bashkohen në 6, siç ka propozuar Inspektorati Qendror. Do jenë vetëm në çadrën tuaj, pra hierarkinë me ambiente ku do vendosen, si do jetë infrastruktura? Inspektoratet më të zhvilluara të vendit bashkimit Europian e kanë me sistem piramidal dhe jemi shumë larg bashkimit Europian, fatkeqësisht. Për procedurën inspektimi jemi më lart se ata granit, ta siguroj të gjë. Por tregollen dhe dy kolonat, po tregollen dhe dy kolonat e tjera, shkojmë akoma më lart. Inspektorët, dalja e inspektorëve nga statusi i punës civil është no comment. Neve themi ligjesh për shërbimin civil, është ligjesh për krahun nga Bashkimi Evropian, a jemi drejt asaj rruge? Se mos futen gjithë trupat inspektuese nëpërmjet shërbimit civil. Edhe këto që janë me kod pune, ti rregullojmë, ti përshtasim, ti shikojmë profile, ti rregullojmë në pozicione në bazë edukimit që ata kanë. Po kush do ta bëj këtë pra? Inspektorati Qendror vetëm? Inspektorati Qendror në bashkëpunim me Departamentin e Administratës Publike. Inspektorati Qendror vendos kriteret, pas arsimimit, shikon dhe një mini dosje të trupës inspektuese ose të inspektorit që ka aplikuar për atë vend pune, Departamenti i Administratës Publike, nëpërmjet ligjit të shërbimit civil, certifikon procesin e rekrutimit. Dhe ku do të dislokuara, sepse kushtet e punës. Sa për kushtet e punës, shumë të gjitha inspektoratet shtetërore kanë probleme me kushtet e punës, kanë vështirësitë e tyre. Qeveria shqiptare ka miratuar dhe ka bërë një projekt për të bërë një ndërtesë multifunksionale, të cilët të gjithë trupat, të gjithë inspektoratet shtetërore në nivel e themi qendror
dhe degët rajonale të Tiranës të sistemohen. Pra një godinë me një kapacitet për 700 inspektorësh. Një godinë me kushte më të mira pune, me ofrim më të mirë shërbimi ndaj qytetarit, ndaj biznesit, ndaj konsumatorit, ndaj gjithçka, me sallë laboratori, amendojnë ambjente laboratorike për marrjen e mostrave, ku çdo punojës që do punojë pranë këtij laboratori me një proces e bajt numaj përgjithshmëri për mostrën dhe analizën që do dalin nga rezultatet e mostrës, me kushte më të mira pune, super. Presim, jemi në pritje, por kjo... Keni shpresa? I keni dërguar sot një material kryeministrit? Është një moment që pikërisht për këtë arsye, për vonesat që janë realizuar dhe që po shikojmë tashmë, ne përsëri u detyruam që t'i drejtoheshim kryeministrit me një letër gjitha shoqatat e biznesit, në atë takim që morët pjesë dhe ju. Ne kemi bërë gati dhe jemi në procesin e... I keni shkruar edhe më përpara? Edhe më përpara kemi bërë një letër, pikërisht për këtë punë dhe filloi ky proces, që arritëm një nga komponentët ta realizojmë, ajo që unë jam dakord me Edvini, që thotë që inspektimet online janë një histori suksesi, por dy komponentët e tjerë nuk janë histori suksesi. Përkundrazi, po cënohen në rënd dhe për mendimin tim, nëse nuk do bëhen edhe këto dy komponent, edhe komponenti i parë që quhet sot histori suksesi dhe është certifikuar dhe nga ndërkombëtarët, do të dështoj. Po? Doja të shtoja pak. Gjatë muajt shtator dhe tetor, një delegacion nga Inspektorati Qendror, detyruar nga inspektori i përgjithshëm zoti Shkatërrimi Ajdari, u ftua në Këshillin e Inspektorateve të Maqedonisë së Veriut. U ftua në Federatën për çështjet e inspektimit të Sarajevës, pra Bosnjë Hercegovinës, në Administratën për çështjet e inspektimit të Malit Zi. Asnjë nga vendet e Ballkanit Perëndimor nuk e kryenin inspektimin si në Shqipëri. Të gjithë e kërkonin ta implementonin në vendet e tyre. I dham një asistencë perfekte. Bëm një prezantim perfekt sistemi. Por ajo që vura re në Sarajev, në Federatën për çështjet e inspektimit të Sarajevës, i kryenin inspektimet me një mënyrë të vjetër inspektuese, me laptop, me printer, portabël që ne kemi lënë këtu e 2 vite më përpara. Por ama sistemin e rekrutimit dhe karrierës e kishin super, kishin të mirë rregulluar, kishin hierarkinë formë piramidale të organizimit të trupave inspektuese. Inspektorati Qendror, Drejtoria Qendrore e barazvlefshëm Inspektorati Qendror, 11 inspektorate shtetërore, të gjithë ato nën kolonat, pra nën Federatën e çështjeve për inspektimin, si është Inspektoriati Qendror, me paga 1100 euro inspektori thjesht, dhe ne drejta se rrugët e shkojmë shumë shpejt. Por shpresoj dhe kam shumë besim, kemi besim plot tek kryeministri Rama. Ai e do këtë reformë. Kemi besim ju për këtë reformë? Natyrisht ka qenë një këmbgurje e kryeministrit që ky sektor, inspektoriatit, të gjejë një zgjidhje. Po përse nuk po reagon atëherë, se ju keni më shumë se 1 vit. Dhe realisht për këtë 1 vit është bërë kjo që është bërë një nga komponentët. Dhe një nga komponentët tregon, është një shembull që tregon që ky projekt ligj që është propozuar është i suksesshëm. Ka perspektivë dhe ky projekt ligj i cili pritet të miratohet dhe të debatohet përsëri është një nga rrugëzgjidhjet që ne kemi propozuar. Gjithë të tjerët nuk propozojnë rrugëzgjidhje, por bëjnë bëjnë arnime të cilat nuk i shërbejnë procesit inspektimit. Nëse ke diçka për ta mbyllur? Po, doja të thoja që me datë 13 dhjetor, nga vizita që kemi bërë në vendet e Ballkanit Perëndimor, në Tiranë, për herë të parë, do organizohet konferenca me inspektoratet qendrore të vendeve të Ballkanit Perëndimor, ku do jem pjesëmarrës përfaqësuese të këtyre inspektorateve bashkë me kryeinspektorët dhe kryetarët e dhoma biznesi që ata të vendeve që ata përfaqësojnë, ku do prezantohet modeli inspektimeve si model suksesi, që do implementohet. Ju uroj suksese. Por ama jemi në njëjtën frym me propozimet që kemi bërë për ngritjen e sistemit karrierës dhe rregullimin e procesit të rekrutimit, me njëjtën frym siç është Bosnja Hercegovina sot. Zoti Bica dhe zoti Rapa, ju uroj suksesin në këtë rrugtim tuaj të nisur bashkë me shoqata të tjera të biznesit. Shikues të nderuar, çdo kush
që ka një problem me sigurinë ushqimore, me gjithçka tjetër që i cënon cilësinë e jetës, me ente publike dhe private mund të denoncojë pranë emisionit alert dhe shoqatës alert, siç po e ndiqni në ekran është numri jon i telefonit bashkë me aplikacionet WhatsApp dhe Viber, janë rrjetet sociale Facebook, Twitter dhe Instagram. Në vijim të kësaj pjese, pra të denoncimeve, pak minuta para emisionit kam rritur një video në redaksin ton, bëhet fjalë për një kek të quajtur lupo. Po e shihni në ekran, një konsumatore në fakt nga Tirana ja ka dërguar nga Italia këtë kek. Po ta vini re me detaje, pasi hapet keku, brenda tij shfaqen disa kokra në formë medikamentesh, të cilat sipas denoncueses është gjithmonë për tu verifikuar, janë kokra që janë paralizuese. Nuk jemi të sigurt nëse ky kek gjendet në Shqipëri. I kërkojmë autoritetit kombëtar të ushqimit të marrë masa nga një verifikim i shkurtër për arsye të kohës. Në Google dilte, pra kur kërkoje me emrin e këtij keku, dilte edhe në fletpalosjet e disa rrjeteve të marketeve të ndryshme në Shqipëri, pra duket që është edhe në tregjet tona. Nuk jemi të sigurt gjithsesi për këtë. Autoriteti kombëtar i ushqimit mund të marrë një nismë, e ka lehtësisht verifikueshme nëse ky produkt hyn në pikat e inspektimit kufitar pra në doganat shqiptare. Dhe në vijim të komunikimit me autoritetin kombëtar të ushqimit, para 2 javësh ne trajtuam çështjen e produkteve, nonprodukteve të pulës në marketet tona, pra mashtrimin që i bëhet konsumatorit me etiketimin, veçanërisht me etiketimin, kompani shqiptare, pra me emra shqiptare i shesin, i tregtojnë këto produkte si produkte të tyre, fileto pule, kofsh pule e të tjera. Dhe ne i kërkuam autoritetit kombëtar të ushqimit një informacion dhe ndër të tjera AKU thot që u ka nisur shqetësimin gjithë drejtorive rajonale për të marrë masa, dhe ajo çfarë është më interesante në fakt në raport me numrin e inspektimeve, thot që gjatë vitit janar-tetor 2019 janë marrë 7 masa administrative. Pra 7 subjekte. Nga studio e emisionit alert deri në zyrat e autoritetit kombëtar të ushqimit mund të gjenden problematika të tilla, pra mos etiketim i nonprodukteve të pulës të paktën në 70 markete. Emisioni alert ritransmetohet të martën në orën 15 bashkë dëshimit mërkurë në ardhshme. Deri atëherë mirupafshim.